Si pas ligjit për legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje në Republikën e Maqedonisë, të gjithë qytetarët që aplikuan afatin e parë në vitin 2011, janë të obliguar që dokumentacionin të kompletojnë me laborate gjeodezike më së voni deri në dhjetorin e vitit 2016, njoftojnë nga komune e Gostivarit. Si shtuhet në kumtes, si rezultati i ndryshimeve ligjore të ligjit për legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje, u mundsua prolongimi afatit për dorëzimin e laborateve gjeodezike deri më 31 dhjetor të vitit 2016. Për shkak se afrohet afati kohor dhe me qëllim që të gjithë qytetarët që bën kërkesë për legalizim të objekteve pa leje në afatin e vitit të 2011, të arrin të përfundojnë procedurën dhe të pajisen me akt vendim për legalizim të objekteve të tyre, Komune e Gostivarit apelon që të respektohet afati ligjor dhe në kohë të kryen obligimet e tyre në afatin e parapar ligjor. Në të kundërtën, sipas ligjit për legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje, procedura do të ndërpritet dhe qytetarët do të humbin të drejtën për legalizimin e objekteve të tyre, thuhet mëtej në kumtesën e Komunës së Gostivarit.